Shenjtë. Zoti qoftë me ju. Besimtarë të dashtun, për me kenë sa ma dej që lutjet tona me dalë para Zotit, t'i kujtojmë fajet, gabimet e mëkatet tona e t'i lypim Zotit falje. Puna e penimit, o Zoti, po më vjen keq me gjithë zemër për gjitha mëkatet që kam ba. Kam bjerë parrizin, kam meritue ferrin, por ma fort që të kam fye ty. O e mira e pamarume, që kaq fort më ke dasht, mëshiro Zot, më fal o Zot, po të fjalën me ndihmë tënde, s'kam me të fye ma kurrë ashtu kjo. Ky i gjithëpushtetshëm, pastë mëshirë për ne, na i faltë mëkatet tona e na përcjelltë në jetën e pasosun.